si parti parlamentare forumeve të grave. Ndërkohë që në dijenin time, partia juaj ka organizuar një forum shumë të rëndësishëm, jo shumë kohë më parë, me gratë e EPP-s, Partive Popullore Europiane. Tani, a ka një lloj ta quaj hipokrizi këtë që i kërkohet aktivizmi grave të jenë një zë, të organizojnë aktivitet rëndësishme dhe nga ana tjetër nuk mbështeten financiarisht të paktën me ato para që ne të gjithë paguajmë si taksa pagues. E kuptoj pyetjen, por mendoj se shtrohet gabim, sepse duket sikur gratë janë të shkëputura dhe të veçanta. Në fakt, ne jemi pjesë e një ekipi, ne kemi ardhur si një ekip i përbashkët i Partisë Demokratike dhe këtu jemi të gjithë bashkë. I gjithë financimi që jepet nga Partia Demokratike jepet njësoj si për burrat edhe për gratë. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Gruas, si një institucion më vete përfaqësimi brenda partisë, ka organizuar disa aktivitete shumë të rëndësishme, jo një, po 3 aktivitete ndërkombëtare gjatë kësaj fushate elektorale, kanë qenë aktivitete shumë të mira, kemi bërë edhe trajnime më tejshme, i është ofruar veçanërisht grave çdo lloj mbështetje, qoftë nga forumi, qoftë nga institucione partnere tuaja, po edhe nga brenda partisë. Pra, unë nuk dua ta shikoj si diçka të shkëputur dhe që duhet na jepet ne si favor. Ne jemi pjesë e këtij ekipi dhe kemi marrë këtë mbështetje në mënyrë uniforme, madje unë mënyra si e shikoj dhe duke u përshkruar edhe aktivitetet që ne kemi zhvilluar, ne kemi marrë mbështetje ekstra. Pra kemi patur një dukshmëri edhe më të madhe të aktivitetit ton politik gjatë kësaj fushate. Okej, ka një argument të fortë partia kundërshtare, që e thot her pas here Edi Rama, 52% e listave të mbyllura të socialistëve janë gra. A është ky një avantazh që e bën këtë të jetë më tërheqëse për zonjat dhe gratë e Shqipërisë? A duket Rama me të gjithë qasjen që ka pasur që nga 2013 e mbrapa më prograve se sa partia juaj që ka një qëndrim në perceptimin e përgjithshëm si një parti tradicionale etj. Po, siç e thash, zoti Rama vazhdon të trajtojë gratë si numra, sepse një kryeministër me atë lloj retorike politike që e ka shpërndar dhe shpërfaqur në këtë fushat një retorik banale, as pak dinjitoze dhe aq më pak të drejtuar ndaj grave, ju keni parë gjuhën përçmuese do ta quajon, përbuse, dhe është e papranueshme për çdo individ, po aq më shumë për gratë. Gjuha përbuse është për burrat, për çyrykët që pa gratë. Jo, nuk është e vërtetë. As u shkurë dhe tyre s'lidhin dot. Shiko, do të flasësh grave në mënyrë përbuse, për kë po flet, për bashkëshortët, po flet për baballarët e fëmijëve të tyre, kështu që kjo është për t'i përpuzur gratë në afar, sepse kjo nuk është, ne nuk jemi në një luftë mes grave dhe burrave. Dhe tani presim që kryeministri ta gjej dhe të na ndajë se cila është pjesa më e mirë, apo kush janë ato që janë më të mira. Mënyra se si ai flet, mënyra se si drejtohet të gjithave, po veçanërisht mënyra se si e bën në sy të grave, dhe duke vënë ato në ato lloj pozitash, atua se duhet të zgjedhin, pra ato duhet bëhen me kryeministrin dhe jo me burrat e tyre. Ato duhet bëhen me kryeministrin dhe jo me fëmijët e tyre. Dhe unë mendoj që kjo gjuhë nuk i bën nder asnjë gruaje socialiste, dhe thellë mendoj që edhe ato vetë refuzojnë, pavarësisht nëse kanë zgjedhur që të mos ta bëjnë këtë publikisht apo jo. Nuk mendoj që ndonjë grua që ka sadopak dinjitet dhe arsye e përkrah këtë komunikim publik të kryeministrit. Dhe ka edhe një problem tjetër shumë të madh kryeministri aktual, që këto gra që i ka vendosur në lista, brenda listave të mbyllura, apo tek listat e hapura, në fakt u ka vendosur ca bashkëpunëtor të tmerrshëm për krah që është krimi organizuar. Dhe unë nuk e di se si ndihen ato sot, dhe për mua kjo fotografi është krejtësisht falso, e rreme, ashtu si fotografia falso që na ka paraqitur për gjatë gjithë këtyre viteve Edi Rama fatkeqësisht. Dhe sot, në fakt, janë gratë shqiptare, nënat shqiptare, ato që vuajnë më shumë pasojat e gjendjes ku jemi. Hilda, të bëj një pyetje. Nuk ka çfarë të thotë ky kryeministër me nivelin e shpopullimit të Shqipërisë e ndri.
Atëre, një pyetje, do me thënë dy pyetje kam dhe ta mbyllim bashkë që ne të vazhdojmë sepse ti je në fushat. Pyetja e parë është akuzat ose ato që artikulon zoti Berisha, kryetari i partisë, a kanë konotacion paksa po e quaj të papërshtatshëm kur thot ministret e Ramës sillen si bodyguardet e Gaddafit. Tani, kush e njeh sadopak historinë e di se çfarë ishin bodyguardet e Gaddafit. Mendoj që atë... Ishin, po e them për teleshikuesit, mendohet ose supozohet që ishin një lloj haremi i Gaddafit. Po ta them që ta kuptojë edhe publiku i gjerë se për çfarë po flas. Edhe një herë, përfaqësimi i grave në politik duhet të jetë për cilësinë, për aftësinë dhe çfarë sjellin ato si njerëz. Jo thjesht si gra dhe jo thjesht si numra. Aq më pak si fotografi zbukuruese të një qeverisje që ka çuar dhe ka katandisur Shqipërinë në pikën ku është. Dhe unë e përmenda edhe më herët mënyrën se si e keq përdor imazhin e gruas kryeministri, fatkeqësisht, por ne kemi parë jo më larg se sa diem duket ishte një pamje se si kryeministri shtynte zëvendës kryeministren e tij, ministrin e qeverisë. Nuk e di, a i bëjnë derë kryeministrit të sjellje, a nuk e tregojnë këto në të vërtetë se çfarë mendon ai për ato që duhet ishin bashkëpunëtorët e tij më të ngushta në të bërit të punëve dhe për të krenuar që unë kam ca gra aty edhe e kam plotësuar kuotën dhe edhe për këtë duhet të konsiderohem si europian. Dhe pyetja e fundit që kam për juve Ilda Zhulali, në fund. Thelbi i asaj që bën edhe asaj që thua. Pyetja e fundit që kam për ju është në fushatën që bëni për disenin listë hapur. Ka disa zonja të nderuara lista e hapur e Partisë Demokratike. Jeni ju, është Jorita Tabaku, është Dhurata Çupi që ta kemi nesër në emision, ju kemi thënë të vinit, Jorita Tabaku në kemi pasur. Është Erisa Baraziti, ka shumë. Po, ka shumë. Pyetja që kam është, a ndjeni ju një lloj diskriminimi në raport me burrat që janë më burra, se isha përpara disa ditësh privatisht duke folur me një kandidate të Partisë Socialiste që po më tregonte se si influenca dhe fuqia e burrave në fakt ndihet paksa në garën e listës preferenciale ose që e quajmë ne lista e hapur. Edith Harxhin gjithashtu keni në listë juve, kështu që si ndjeni si zonjë në garë me burra? Kjo është një garë e hapur, është një garë e vështirë, padyshim, por unë e shikoj veten si pjesë të një ekipi dhe ndihem shumë e nderuar që në këtë listë ka kaq shumë emra. Jam shumë e sigurt që qytetarët e Tiranës e kanë të vështirë të përzgjedhin sepse kanë shumë emra të mirë në këtë listë. Por ajo që e bën të vështirë për t'ju përgjigjur drejt për drejt pyetjes është elektorati shqiptar. Ne jetojmë në një shoqëri patriarkale. Kjo është e vërteta, ne po përpiqemi që ta thyem të sistem patriarkal, ta bëjmë një shoqëri më të shëndetshme, më të barabartë në kuptimin e mundësive që kanë gjithë secili, por kjo është e vërteta dhe unë jam futur në këtë garë edhe për të kontribuar për ta thyer këtë mendësi dhe për të thënë që gratë janë këtu për të kontribuar në mënyrë të qëndësishme me aftësitë e tyre dhe besoj që në Partinë Demokratike, në listën e Tiranës veçanërisht, ka shumë gra, pothuajse të gjitha zonjat që janë aty, i përfaqësojnë denjësisht gratë shqiptare dhe çfarë duhet të përfaqësojë gruaja në politikën shqiptare. Të falenderoj shumë Ilda Zhulani dhe të uroj suksese dhe fitoft më i miri në garën tuaj brenda partisë. Të falenderoj shumë që gjete kohë të lidhesh me neve. Fitoft projekti i Shqipërisë madhështore. Okej, dakor. Mirë. Falenderoj Ilda Zhulani, kandidate e Partisë Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore në Tiranë, listë hapur. Do të kemi, sikur se thash dhe në fillim, edhe Entela Ramasace nga Partia Socialiste në pjesë të dytë pas reklamave. Është shumë interesante ajo që sa Ilda tani në fund, dhe vërtet duke menduar në mënyrë të shëndetshme dhe pa ato paragjykime